Gjatë historisë së Shteteve të Bashkuara, inaugurimi një presidenti të ri paraqet një cilësi të rrallë të demokracisë së Amerikës. I, Dwight D. Eisenhower, do solemnly swear. Transferimin paqësor të pushtetit. That I will faithfully execute the office of President of the United States. Shpesh nga një parti politike në tjetrën. Preserve, protect and defend the Constitution of the United States. Edhe pas një fushate të hidhur elektorale. So help me God. Më 20 janar, Joe Biden do të bëj betimin si president në shkallët e Kapitolit, gërvishtur nga sulmi dy javë më parë nga mbështetësit e presidentit Donald Trump. Sir, are you at all afraid of taking your oath outside? Nuk kam frikë të bëj betimin jashtë. Incidenti të kurrë dhe mëtej për masën e festimeve me këtë rast të rrudhur gjithsesi për shkak të pandemisë. Everything that an inauguration. Mendoj se gjithçka që përmban një inaugurim për shumicën e amerikanëve do të jetë në gjendje të realizohet dhe do të jetë e pranishme në ditën e inaugurimit. And will be present on inauguration day. Numri të ftuarve do të jetë i kufizuar dhe ata do të qëndrojnë të shpërndarë gjatë ceremonisë betimit. Pas fjalimit të tij me rastin e inaugurimit, zoti Biden do të kryesojë një vargan ushtarak për të forcuar konceptin e një transferimi paqësor të pushtetit. Më pas, ai dhe ish presidentët Barack Obama, George W. Bush dhe Bill Clinton do të shkojnë në varrezat kombëtare të Arlingtonit për të vendosur kurorë me lule në varrin e ushtarit të panjohur. My guess is there probably will not be a. Mendoj se nuk do të ketë një parad gjigande inauguruese në bulevardin Pennsylvania. Në vend të saj, një transmetim televiziv i paradës në të gjithë Amerikën do të sigurojë atë që komiteti i inaugurimit thotë se është një shfaqje ndryshe dhe dinamike për komunitetet në të gjithë vendin. Ballot tradicionale të inaugurimit që zhvillohen në mbrëmje do të zëvendësohen nga një program 90 minutësh drejtuar nga aktori Tom Hanks, me pjesëmarrjen e një grupi muzikantësh duke filluar nga Bruce Springsteen tek Demi Lovato. Për ata që nuk e kanë marrë ndë mesazhin për qëndruar në shtëpi, ai po përforcohet me trupa të armatosura. This is also a troubling sign, like. Kjo është gjithashtu një shenjë shqetësuese se ne duhet dërgojmë 25.000 trupa të gardës kombëtare për të mbrojtur kryeqytetin, një vend demokratik, përpara një inaugurimi dal nga zgjedhje legjitime. Kjo nuk është gjë e mirë. This is not good. Lisa Barton Short, kryeson departamentin e gjeografisë në Universitetin George Washington. Ajo është autore një libri mbi parkun kombëtar, i cili do të qëndrojë i mbyllur gjatë inaugurimit, rrethuar nga gardhë hekurit vendosura njëra pas tjetrës për të penguar përsëritjen e sulmit të 6 janarit në Kapitol. You know, I love to be on the back side of the Capitol looking out across the big expanse. Më pëlqen të qëndroj në anën e pasme të Kapitolit, duke parë përtej hapësirës së madhe të parkut. Është një nga ato pamje që thotë se ky është një peizazh ku mund të shohësh se kush jemi ne si amerikan. Inaugurimi do të jetë më i varfër. Do të varfërohet për shkak të mungesës së njerëzve dhe kjo është e trishtueshme. Me inaugurimin e zotit Biden, mes ditën e së mërkurës, ai do të bëhet presidenti i 46 i Shteteve të Bashkuara.